Radio Kosova. Stetoskop. Emision për shëndetësi. Hernia inguinale ose bruj është një gjendje ku dhjami intraabdominal apo një pjesë e zorrës së vogël del nga një pikë dobë të pjesës së poshtme të muskujve të barkut në zonën inguinale mes barkut dhe kofshës. Mund të shfaqet në çdo moment të jetës së një pacienti që nga fëmiria e hershme e në moshën e rritur dhe është më zakonshme tek burrat se tek gratë. Fryrja që rezulton mund të jetë e dhimbshme veçanërisht kur kolliteni, përkuleni ose ngrini pesha të rënda. Megjithatë, shumë hernie nuk shaktojnë dhimbje. Arsyeja e parashikjes është shpesh gjenetike, trashëguese, ndonjëherë kanë edhe lidhje me aktivitetin fizik, përkatësisht sforcimin fizik. Shumica e njerëzve përshkruajnë si një dalur e fryrë, disa ankohen me dhimbje e të shumica nuk ka asnjë simptom. E rëndësishme është se me të paraqitur nuk kalon vetvetiu dhe vrima gjithnjë bëhet më e madhe. Kështu si pasojë operimi bëhet më i vështirë dhe mund të vijë deri te komplikimi në zonën e zorrëve në këtë vrim. Hernia e inkarceruar që përbën emergjencë kirurgjike kërkon trajtim të menjëhershëm dhe mundësi të mbetjes së zorrës jashtë kolestomës, komplikimi i panevojshëm kur kemi parasysh që mund të intervenohet në momentin e paraqitjes duke mos pritur që të degradoj në këtë mas. Kjo është një dukuri relativisht e shpesh që ka ndikim në pavcimin e aktiviteteve fizike tek meshkujt, femrat të moshës së re dhe të moshuarit. Pra hernia ose bruji, si njihet në popull, do të jetë tema e këtij emisioni për çka do të bashkëbisedojmë me doktor Ilir Fazliun, kirurg i përgjithshëm në Spitalin Amerikan. Doktor Ilir, mirë se erdhët në emisionin Stetoskop. Mirë se ju gjej, ju përshëndes juve edhe dëgjuesit tuaj. Për fillim, ndoshta do të ishte me interes për dëgjuesit që t'i njohim me disa nga karakteristikat e hernies apo brujit që njihet në popull. Çfarë smundja është kjo? Po, hernia është një defekt që ndodhë gjatë jetës ose e lindur, defekt në murin e barkut. Zakonisht ndodhë në pikat e dopta anatomike që çdo personi ka. Ka faktor predispozus që predispozojnë këto. Qoftë konstitucioni, obeziteti, kahësia e madhe, kundërta e obezitetit, sforcimi fizik, edhe gjitha smundjet që shkaktojnë një sforcim fizik që nga kolla deri te peshat e rënda, ngritja e peshave, e favorizojnë te personat caktuar ku muri është i dopt, dhe më thonë krijimin e hernis. Hernia konsiston në defekt të murit të barkut dhe protruzion të organeve të brendshme jashtë, dhe më thonë nëndekur, që e jashtë nëndekur, edhe shfaqet si fryrje në murin e barkut. Pikat e dopta zakonisht janë regioni umbilikal dhe rreth kthizës për ta marrë vesh popullata. Regioni inguinal që është poshtë në inguinum, në pjesën e poshtme të barkut, majtas ose djathtas. Janë edhe tjera femorale që janë më poshtë që shkojnë, janë më të fella. Pasta janë hernitë edhe tjera, hernitë e barkut, ndohën klasifikohen të fituar dhe të lindura, po hernitë e barkut janë një gome madhe punës që ne bëjmë. Janë hernitë e brëndshme, hernia hiatale, që ka të bëjmë me defekt brenda barkut, dhe më thënë në mes strukturat që e kufizojnë barkut në të rast diafragmës, edhe është ndohë njësaj si kur dalje e jashtë në ndëkur e organeve, në këtë rast zakonisht lukëti kalën sipër në torax ose në regionin e gjokës. Doktor Ilir, cilat moshën zakonisht i godet kjo smundje? Hernia godet gjdo mosh. Dhe më thonë, moshat më shtyrë me shanset e më të mlaje se në aspektin kumulativ faktoret e rrezikut janë më gjatë që janë të ekspozuar, por që nga lindja e deri të tërin moshat e shtyra janë të mundshme hernie. Edhe ndodhin në çdo kohë të gjithë personat. Ndërsa kur jemi te gjini, cilën gjini e godet më shpesh? Nuk ka ndonjë favorizim. Zakonisht kur shkaktar është obeziteti, zakonisht gjini në femër, sforcimi fizik zakonisht gjini në mashkull, por nuk është e thënë, domethënë nuk ka ndonjë ndarje shumë precize në këtë aspekt. Të dy gjinit kapen nga smundja. Cilat janë shenjat apo simptomet kryesore të hernies?
Simptomi kryesor e hernis, sidomos te këto të barkut, është fryrja lokale. Lokale shfaqet fillimisht fillon si dhimbje, kur ndodhë dëndimi, kur ndodhë ai defekti në mur. Pastaj, me kohën bët fryrja e regionit, dhe përkën në asaj zone, karakteristike hernive është që fryrja shkon duke u rikë gjithë herë. Për shkak se presioni intra-abdominal ose në barkë është shumë më i lartë se presioni jashtë, edhe organet kanë tendencë të dalin nga presioni i lartë të presioni më i vogël, edhe zakonisht protrudojnë në përmes këti defekti. Pastaj, shenja tjera që janë të rëndësishme për ditë populata është dhimbja e madhe nëse shfaqet, dhimbja në ajo në nënkupton është me rrezik për shkak se është e mundur që ndodh inkarcerimi ose mbyllja e furnizimit me gjak të strukturave që dalin nëpërmes hernis. Kjo është situatë e rrezikshme për jetën dhe duhet të reagojmë rreth sa më shpejt, pra në 2 orë, 3-4 orë, sa më shpejt është më herët. Në atë rast, në qëse pacienti ka një herni edhe shfaqet dhimbje që nuk pushon as kur pacienti shtrihet, në atë rast ka shansë që ka ndodhë kjo inkarcer, nuk ndodhë shpesh për fatë mirë, po në këtë rast duhet kërku ndihmë mjekësore urgjent për shkak të ruajtjes së organeve të protruduara që kanë dalë, zakonisht zorra. Në rast vënese mund të ndodhë nekroza e zorës, vdekja asaj pjesë të zorës, pastaj ajo dhe dalje e përmbajtjes brenda zorës në strukturat e barkut, thithja, gjak, sepsa, komplikimet e mundshme. A komplikime bukur të mëdha. Po, pastaj ka komplikime, edhe operacioni konsiston në rregullimin e komplikimeve, spore, pastaj rregullimin e hendjes. Në bazë përvojës tuaj, në çfarë stadi zakonisht kërkojnë ndihmën e mjekut qytetarë që kanë probleme të tilla? Zakonisht kur qytetarët e kërkojnë ndihmën zakonisht kur hernia fillon t'ju pengojë në kryerjen e detyrave të përditshme. Fatkesisht ajo ndodh jo në fillim zakonisht, po ndodh kur hernia ka veç ka arrit mallësinë e madhe. Që anë kupton kjo që edhe reparimi i defektit don domethënë prekje më të madhe të strukturës, është operacion më i madh. Rrjeta që vendoset duhet të jetë më e madhe, mbulesi përfaqe më të madhe. Doktor Ilit, diagnostikimi nuk është shumë i vështirë të bëhet për hernia. Jo, diagnostikimi cilat bëhet... janë ekzaminimet që duhet bëhen për të konstatuar sa? Kontrola e para është zakonisht 95% rasteve shihen në kontrol, domethënë. Është e dukshme prolavimi organeve në strukturat e murit barkut. Kur kjo shihet, ajo është 100%, domethënë dihet që shihet çka është, çka ka ndodhur, çfarë është problemi. Raste kur është dyshim, kur zakonisht e hernit fillestare ose hernit e vogla, në atë rast bëhet ultrazëri i barkut, ose edhe CT-ja, që është ekzaminim më i madh, ka edhe rrezatim, po është më preciz, edhe i shë edhe ndryshimet minimale që mund të ndodhen në strukturat e paretit, edhe atëre verifikohet 100%. Kjo ndodh në rast se hernia është e vogël, ose në lokalizime ku nuk janë tipike. Sigurisht se pas diagnostifikimit vjen një fall tjetër që është tepër e rëndësishme, është trajtimi. Po, si bëhet trajtimi i personave me herni? Trajtimi i personave është ekskluziv kirurgjik. Trajtimi i personave me herni duhet patjetër të nënshtrohen ndërhyrjes kirurgjike. Ndërhyrja kirurgjike për herni është riparimi, tash që bëjmë është riparimi sa më pa tension ose tension free që quhet. Vendoset rrjeta preperitonale. Në spitalin amerikan ne kemi mundësinë edhe riparimin laparoskopik të hernive, që femorale, inguinalet, hiatalet rregullohen me laparoskopi, edhe ajo është me një diskomfort minimal për pacientin. Do të thotë prerjet janë shumë të vogla. Prerjet janë 3 prerje nga 1 cm edhe 5 mm, domethënë këto janë gjitha, nuk faktikisht nuk jetë shenjë në barg, edhe bëhet riparimi i strukturave të dëmtuara. E mira e laparoskopisë është se domethënë në riparimin e hernive, sidomos femorale dhe inguinale, edhe hiatale, është se nuk kemi në periudhë kohore që duhet të rujt pastaj pacientin, domethënë për shkak se vendosja e rrjetit bëhet preperitonal, edhe çdo sforcim i matutjeshëm vetëm e fikson më mirë rrjetin. Kjo është karakteristikë. Do të thotë personi që i nënshtrohet një intervenim i tillë
Brenda një kohë të shkurtër i kthehet. Brenda javës si kthehet. Obligime të plota që ka në punë. Çfarë do punë të ketë? Dhe cilën metodë ju e preferoni më shumë? A këtë me laparoskop apo intervenimin kirurgjik? Zakonisht për spat komplikim bëhet me laparoskop. Domethënë trajtimi bëhet me laparoskop, në rast se hernia është kohë gjatë, ka filluar gjitjet, është e komplikuar me shpërthim të zorës, me në gjë, pastaj bëhet riparimi i hapë, me kirurgji i hapë. Qytetarë, sa e në të interesuar, sa din për këtë intervenim, nga se kjo nuk bëhet në vendet tjera këtu në Kosovë, intervenimi me laparoskop? Me sa dinë, intervenimi me laparoskop për hernie nuk bëhet në vendet tjera, përveç Italia, Amerikanë, Kosovë, me laparoskop, hernie inguinale, femorale, hiatale, me sa jam informuarët. Kushdo që verifikon, dhe më thënë, spitalin Amerikan dhe punën që kryim, mund të ashojmë karakteristikat e punës që kemi në spitalin Amerikan, edhe mund të informohet. Doktor Ilir, a ka mundësi që pas një intervimi që është bërë për herni, të rikthehet smundja pas një kohë? Ka mundësi, ka ndodhë? Po, ekzista mundësia, nuk ndodhë shpesh, ndodhë në 90% të rasteve, është e mundshme quhet recidivante, recidivi, sidomos ata që kanë shumë hernia, domethënë në abdomen ose kanë tendencë krijohet, mund të kthehet. Zakonisht kthimi nuk nënkupton dëmtimin e strukturave që janë vendosur rjetës, për shkakun se rjeta është aq e fortë sa nuk mund të dëmtohet edhe me dashje, po kur ka dobësim të strukturave përreth, ndodh që indet rreth vendosjes rrjete të dëmtohen edhe të ndodhë recidivi. Fatmirësisht kjo ndodhë shumë rrallë. Është e ditur se çdo smundje, nëse lehet, do të thotë, në pakujdesi, ajo shkakton edhe komplikime të shumta. Cilat janë komplikimet më të shpeshta që i shkakton hernia? Komplikimet më të shpeshta të hernisë është inkarcerimi i zorës dhe dëmtimi i zorës. Çfarë nuk kupton ajo, domethënë, kemi është situata rrezikshme për jetën. Fillimisht jo, po më vonë, domethënë po ula pas dore me orë, ndodhë vdekja asaj strukture që është fut në herni, edhe vdekja e indit lokal, domethënë, edhe shkon drejt densepsis, quhet gjendje që ne quajmë abdomen akut, gjendje që duhet të intervenojë urgjent. Edhe në atë rast bëhet riparimi rezekcioni i zonës që është e prekë, domethënë, heqja asaj zonës që është e dëmtuar. Rekonstrukcioni i strukturave, dhe më thënë lidhja e zorë-zorë pjesës kontinuitetit traktit gastrointestinal, pastaj bëhet riparimi i hernis ku ka ndodhë kjo, po pat infekcion edhe përhapjet sepsis nuk vendosën materialet prostetike në atë fazë, bëhet riparimi anatomi, edhe kjo është një handicap që këto pacient po që i neglizhojnë situatën që kanë, nuk mund përdorin materiale prostetike në atë fazë. Edhe me tutje në shërësim e misionin stetoskop në kuadrë të së tiri sot po flasim për hernin apo brujnë. Bashkëbiseduos në këtë temë e kemi doktor Ilir Fardim, kirurgi përzisur në Spitalin Amerikan. Doktor Ilir, ne veç kemi kaluar në pjesën e fundit, atë pjesën e dytë të misionit, dhe zakonisht në këtë pjesë flasim për këshillat mjekësore apo për mesazhin që ju e partni tek dëgjuesit e Radio Kosovës. Unë dëgjuesit e Radio Kosovës do i këshilloja që kur e kanë diagnozën e hernis, ta trajtojnë sa më herët, se trajtimi i hershëm nënkupton riparim më të lehtë, dhe më thonë edhe këthimje e tyre në gjendje normale fiziologike. Në rrasë se ndodhë komplikimi që pacientit i shfaqet si dhimbje lokale që nuk pëshën, në atë rrasë duhet kërku urgent, prapë duhet mos neglizhohet situata, duhet kërku urgent konsulta e kirurgut. Kirurgu është që mirët me ekskluzivisht me hernit, edhe duhet konsulta e kirurgut për të mos iknoj detaljë. Edhe nëse verifikohet si diagnoz, pacientin nështërohet në ndërhyre surgjente kirurgjike në këtë rast. Kur jemi të ndërhyra kirurgjika, bëhet me anestezion totale, apo si bëhet me lokal? Në rast komplikimeve, ekskluzivisht bëhet me anestezion total, kurse në rast është trajtim elektiv, do më thonë është i planifikuar, edhe varsish për lokalizimit bëhet mund tjetë edhe anestezioni spinal, do që do të thotë. Pacienti është i pirë vetëm në pjesën e poshtme të bakut dhe këmbët, kurse është i vetëdijshëm.
Kjo është një opcion që pacienti e kanë. Intervenimi është pallimi apo jo? Intervenimi është pallimi. Doktora, ka mundësi që të parandalohet paraqitja e hernies? Po, ushqimi sa më i rregullt, do të thonë edhe i shëndetshëm, evitimi i obezitetit që nuk kupton gjithë ato masa, evitimi i brumrave të tepër, evitimi i sasisë madhe të ushqimit, aktiviteti fizik e favorizon mbrojtjen, do të thonë aktiviteti i rregullt fizik. Hecja, vrapimi, jogging, këto gjitha e bojnë pak të mëshme. Ushtrimi fizik i forcon strukturat muskulore dhe ul shancën. Sforcimi i tepër e favorizon hernin. Ngritja e pesha tepër të rënda. Panzemje, shkaton lëndim lokal. Çdo lëndim lokal mund transmetohet si herni, domethënë. Nuk kupton dëmtimi muskulit në murë të abdomenit, edhe në qëse dëmtimi është i malë, aty ndodhë defekti, që nëmë kuptan herni. Doktor Elit, nëse nuk e një gjë për të shtuar, unë ju falenderoj shumë që ishit pjesë e misionit Stetoskop dhe ju dëshiroj suksesin punën duaj. Falenderit edhe juve, e gjithat mirat, juve edhe dëgjuset duaj. Ndëruar dëgjues, me kaq që kemi përfunduar emisionin e sotëm, me ne dhe me ju ishte doktor Ilir Fazliu, kirurg i përgjithshëm në Spitalin Amerikan, ndërsa tema ishte hernia apo vruj. Faleminderit për vëmendje dhe vazhdoni të qëndroni dhe me tutje në valët e programit tonë.